Джонки, да два жемен де, сепсе не тоа танит сојм се цили не тоа та да жемен. Пак ма пар сам се дуе тоа жемен персони и цили е ка резултатин. И цили е ка јетен, ќе ју да широни та тарини. Значи, осе по шамбул тренуеси, осе спикери мотивуеси, осе семинари на та цили ју дуе та мене пјес. Аш не тренуеси цили е ка јетен, ќе ју е доширони. Е возит макина, ќе ју е дошироне. Ја тоно што пин, ќе ју дошироне, да ја тони. Е ка стили на јетес, ќе ју е дошироне. А те ја сигуриш, ќе зари земја стан, да го тоа се ун духе да дојој кът персон. Тани, на јетен тоа е да предичме. Цили ју духе да дојоне. На ќе се ја ни ја компани, да ју ја ни пронари компанис. Цили ју духе да дојоне. До да дојоне, контабилисти тој. И цели дита бој ветом логаритја. До та дојони авокати тој. И цели дита дит лиѓат. Або до та дојони ветен тој. Сепсе ју јени аји ќе и пагуани ата. Да ата до тој, а та ќе ју до тој зоне. Но ќе се ти. Пошамо, што njeri në jetë ka talentet të ndryshme, dhe është i pajisur me një cilësi të caktuar ose një aftësi të caktuar. Dhe për shembull dëshiron që të bëhet të pianist. Tash ky pianist, cilin duhet ta dëgjoj? Nëse do të bëhet sigurisht pianisti më i mirë, duhet të mësoj nga pianisti më i mirë. Po ku ta gjej pianisti më të mirë? Ai mund të mësoj nga biografia e tij. Mund të lexoj libra sa i përket biografisë dhe të shikoj se çfarë ka bërë ai pianist në kohën kur ka qenë sa personi i cili do të filloj atë karrierë. Ose do të bësh këngëtar, ose do të bësh automekanik. Tani, këtu vjen, do me thamë, koncepti cilin e do gjonë ti dhe nga kush duhet të mësosh. Nëse do të bësh automekanik më i mirë, ti duhet të jesh qirake i ti. Koncepti mësim dhanjës është ngatruar shumë kohëve të fundit. Sepse, që të bësh automekanik, nuk mund të mësosh nga një profesor. Që të bësh automekanik, duhet të mësosh nga automekaniku. Që të bësh pianist, duhet të mësosh nga një pianist. Dhe tani, në që ose e marim një grup me njerës, të cilët duan të mësojnë piano, dhe e marim gjithë se cilin nga ata, për një periud për një vjeti. Kur të përfundoj një vjet, se cilin nga ato kanë ushruar nga 8 orë në dit, dhe kur të vi fundi i vitit, disa do të din më mirë të bim pianos, e disa do të din më pak të bim pianos. Mirë po, gjithë se cilin nga këto, do të di të luaj instrumentin piano. Kështu është edhe mësimi në klubin I Empower. Jo të gjithë në fund të vitit do të kenë rezultatet që dëshiron. Disa do të jenë më të fokusuar drejt rezultateve, e disa të tjerë ende do të jenë në pjesën e trajnimeve dhe mësimeve. Uji më i mirë nuk krijohet. A i zbulohet në vesaret në toksore të natyrës. Uji është 70% e përbërje son. Kur ky uji është i paprekur nga njeriu, quhet uji më cilësor në planet. Nga natyra për ne, ne mbushim çdo shishe me dashuri për familjen dhe shëndetin tuaj. I am Water Skardika. Uji më i mirë i tokës sonë.